Përshëndetje të ndëruar shikuesi në edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Deputetja britanike Alicia Kearns ka shprehur shqetësimin për kërcënimet të BE-s ndaj Kosovës, nëse qeveria e Kosovës vepron njanshëm duke hapur urën e ibret. Sipas saj, kjo marrëveshje ishte nënshkruar në vitin 2015 me afatin e zbatimit në vitin 2017. Ajo ka pyetur pse kjo marrëveshje trajtohet ndryshe nga të tjerat që BE-ja ja ka imponuar Kosovës. Kearns ka kritikuar BE-n për mosveprim ndaj Serbisë, pavarësisht provave të shumta që i lidhin Milan Radojčić dhe sulmuesit e Banjskës me shtetin serb. Sipas deputetës britanike, qeveria e re britanike dhe ekipi i ri i BE-s duhet ta bëjnë të qartë se mbështesin ndërtimin e urave në Kosovë e jo bllokimet e rrugëve dhe ndarjen. Ndërkohë provat për terroristin Milan Radojčić dhe grupin e tij që i kërkoi Serbia nga institucionet e Kosovës sipas njohësve të ligjshmërisë në Kosovë, në këtë fazë është e pamundur që Kosova t'ia jap. Sipas tyre, përveç problemeve politike që kanë të dy shtetet njëra me tjetrën, në këtë fazë hetimore asnjë informat nuk mund të kalojë në shtetin serb. Bërje politik konsiderohet kërkesa e autoriteteve sërbe ditës së djeshme në drejtim të shtetit të Kosovës për dhënje të provave për kryekriminalin Milan Radojčić, i cili udhoqi sulmin terrorist në Banjsk. Besoj është më shumë si një lloj bërje politik e Serbisë për të, si të themi, për të përpjekje në një mënyrë për të amnistuar Radojčićin dhe të tjerët, sepse Kosova paraprakisht kishte të kërkuar ndihmë juridike për mes e ulegësit në Serbi, e të cilën Serbia të thëtë nuk i kështë e këthyrë përgjigje, për kështë e bërë një kërkesë të reje, cila e përsëris është në kundështim me legislacionin në Kosovë. Në fund të fundit, vepra penale është kryer në territorin e Republikës Kosovës. Edhe një njohës tjetër i së drejtës ndërkombëtare është skeptik mbi seriozitetin e palës serbe për gjykim të drejtë të rastit të Banjskës. Serbia në të kalurën dhe vetë trajtimi i këtij rasti është për të besuar që nuk do të jep rëndësi apo nuk do të trajtoj këtë rast konform procedurave penale që do duhet të aplikoheshin, sepse nëse do të kishte vullnetin për të trajtuar këtë çështje dhe për të gjykuar ata që kanë marrë pjesë, ata normal që do të jo kishte ofruar ndihmën e nevojshme, nëse jo drejt për institucionet e Kosovës përmes Euleksit, sepse kanë marrëveshje bashkëpunimi me Euleksin. Pengesat e patejkalueshme mes Kosovës dhe Serbisë bëjnë të vështirë bashkëpunimin për të sjellë para drejtësisë terroristët e përfshirë në sulmin ndaj shtetit të Kosovës në krye me Milan Radojčić, thonë njohësit e drejtësisë. Shto këtu faktin që në bazë të kodit të procedurës penale e ligjeve të Republikës së Kosovës është e pamundur që të jepën dëshmi apo informata një shteti tjetër për rastet të cilat ende janë në procedurë hetimore. Ndërmarrja Trepça vazhdon të operoj me humbje derisa nuk ka arritur që t'i siguroj as pagat e minatorëve. Ekonomistët kosovar vlerësojnë se për të pasur një Trepç funksionale që mund të mbajë jo vetëm për edhe shtetin, duhet të investohet në makineri, por edhe bordi e menaxhmentit udhëhiqen nga njerëz kompetent. Miliona euro janë ndarë ndër vite për këtë ndërmarrje, e cila nuk arriti asnjëherë pas luftë të vijit në funksion të zhvillimit ekonomik të vendit. Ditë më parë, qeveria e vendit ndau 4 milion euro për të kalimin e krizës aktuale në Trepç. 5 shkollat të kryeqytetit kanë mundësuar që nxënësit nga klasa e parë deri në të pestën të jenë në qëndrim ditor në shkollën publike. Si pas udhëheqësve komunal, qëllimi është përmirësimi cilësisë në arsim dhe avancimi i aftësive të fëmijëve në aktivitete jashtë kurikulare. Jauna Lushaku Sadriu, drejtoresha arsimit në komunën e Prishtinës, deklaroi se me qëllim që të krijohen më shumë hapësirë për klasat 1 deri në 5, është dashur të bëhet ndarja e shkollave dhe se klasat nga 6 deri në 9 i kanë lëvizur në shkollat e tjera më të afërta. Një tapet i madh lulesh ka ndryshuar pamjen në një sheshi të njohur në Belgjik. Vizitorët do të kenë mundësinë të përjetojnë aromën e luleve për 4 ditë me radhë. Në çdo të dytën verë më 15 kusht, tapeti i luleve ofron një mundësi për të shijuar aromën e tyre dhe për të admiruar pamjen në sheshin e pallatit të madh të Brukselit, që është një gjevaher i arkitekturës gotike. Sheshi, i cili transformohet pas bukurimit me qilimin e madh,
të luleve Begonia ka për masa 7-10-24 metra. A ndërtohet nga afërsisht 120 vullnetar në më pak se 4 orë, ku projekti merë gati 1 milion lule. Tapeti i parë me lule i Bruxellit u krijua në vitin 1971 dhe që nga atëherë është ekspozuar çdo 2 vjet, duke nisur nga vitin 1986. Vizitorët do të kenë mundësinë të përjetojnë lulet për 4 ditë. Të ndërruar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen, miru pafshim.